Produksioni ndryshon numrin e finalistëve, ja sa banorë shkojnë në finale. Produksioni Big Brother VIP Albania 4 ka njoftuar një ndryshim të papritur në numrin e finalistëve për këtë edicion. Ndryshe nga pritshmëritë e mëparshme për 5 finalistë, tani është konfirmuar se vetëm 4 banorë do të shkojnë në finale. Ky vendim u bë i ditur përmes një zarfi të lexuar nga aktori Laert Vasili, ku banorëve ju kërkua të zgjedhin 4 persona që sipas tyre meritojnë të jenë në finale. Kjo lëvizje ka surprizuar si banorët ashtu edhe publikun, duke ndryshuar dinamikat e pritshme të lojës. Finalja e madhe e Big Brother VIP Albania 4 është planifikuar të mbahet më 19 prill. Ky ndryshim pritet të ndikojë ndjeshëm në strategjitë dhe aleancat mes banorëve në ditët e mbetura deri në përfundimin e spektaklit. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.